si u përgjigj Bora pyetjes pse duhet ta fitojë Romeo Big Brother VIP Albania dhe jo Heidi. Një takim në mbrëmjen e ditshme të Cherry on Top në moderimin e Bora Zemanit, ke fundit është vënë paksa në siklet me një pyetje që Neda i ka drejtuar. Përse duhet ta fitojë Romeo përpara Heidit, u pyet Bora, sa kaq moderatorja u përgjigj. Romeo e meriton, jo se është njëri i afërt i saj, por ka qenë më i sinqertë aty brenda shtëpisë. E parë njëherë, nëse ata të dy, Romeo dhe Heidi, do të ishin në podin final, ndoshta do të ishte gjëja më e bukur që mund të na shihnin në sy. Patjetër që mendoj se Romeo e meriton të finalen, jo vetëm se është një njëri i afërt i imi, por e di që është shumë i sinqertë aty brenda, ka qenë ndër më të vërtetit. Unë vetë preferoj ta shoh më mirë atë njeriu emocional dhe sinqert, jo atë gjën strategji. Ka pasur durim më shumë të tepruar në situata mjaft të vështira. Romeo ka pasur shumë dinamika me finalistët e tjerë, ka thënë Bora për kunatin e saj.